2000 lek. A thu, me shka paska në orë për pjet. A thu paska në ajdorë, se me zë vetë. Qy, edhe një besheret. O, oh, që kjo këva të postinje. Oj, jo më kjo qika ka. Oj! Hej men, shko kësen. Si jam sen, po jam o gjaga furë. Kësi besherinje t'is pas në pokur. O peshere, ka kim syk shtë shra për bjit. Hej njeri, po shkojt skull, a? A? Në skull, në skull. Në kull? Në kull që shtë përshkona? Jo, shazë të kur jo. Dare veç farë, dare. Mërë këtë si gjem, lidhë jata pa të ula. Vëtë jata si gjem, asa në shka ku. Hej men, shka kësen. Edhe nuk jam të shku në kull, për thash në skull, në shkoll. Në shkoll, pas në shkoll nuk shkot, kështu e që ka jam. Shkoll alë si tyrë, be, si gjami, dhëtë me shku të e, se jo të këcy. Si jam qik, men, për jam gjall, boj. Boj, po Allah që boj, atë pas ka me i teksik, edhe ta ma më bësi ka vjall. Jeso, që ta shetë që love, unë këtu seni i kum qype me largu ko flargun, së unë jam shumë hëndë të më. E pika i ti tjo e që ka jam. Jam prëllën vendur, këtu prej ma qitive, s'ko si ma qitiva. Ah, o i shumë fresh. Ah, era bogla. Bogla, i shkëhem boglat? Ogj, boglat e një sen që kur... Ogj, a bu dollë për duk na? Jo, bu dollë për dollë, i qëka e të fshin me këpër. Ti për ma që diva, pas ko morë s'kej. Ma që diva ka pot burat jales dhe t'pushkës. Burit e nga ko bur, gruja gruje. Shra zëtë e për një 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 Shikon! Tri dit goja qërë që shtoj kam i. Hej, njeri, so mi me tu të femnën ashtu a... Ej, a ki gjallë femnën? Robina, Rozëna. Gjallë, fa e ka të shtu, krej, jetë së të mund. Që shpi thëri o këti seni që shtu? Fritë, shpi gëri e ferë. E Roza për thëtë se një fëtër, pa pala. Që e kjo mas kërita jëmë, ku që i treqit i morë me tret, treqit hongër të. Po t'jesht të shku të na ingë, e po që t'ka la blak, pëse më s'më në ojtë pa? Të na ingë, atë këmë thomë s'më shku të na ingë, mo. Ku e kje loke që t'a ka loke për shëriti? Po shpar lokjo t'i njëri, ku kam fjokën me dy, a kja arru që dom ka në rohe, dom i ke shkule. Oj, vjop, jo lak për fjok, pa la për jetë me dy, oj, trullako. Oj, që ka jam, e ku pe këti besheretit se qërë me pi uje qep kost. Oj, Dada Ros, si jam qik moj, unë jam burë, men! Men, vala po shijet paske shumë men, po jep e në një që të trulloni tem. Trulloni tem, men! O, gjaj qku vasem vërë i bizi, ka me shku në shkollë. Shka unë shta e kortë, kështa ka qkru, a ma ta lezoj. O, në që kuptonë sa anglisht është. Sa është anglisht, shëp koka. Saloni kam një 2-3 ditë qko. Tu da y, is my, dërës da y. Te dojt pas ka shku do da miri. O, qaj qkova se kam mërë një parë histori,
E ka thonë mësuesi me gjetë një tekst ku më mendë Turqia me ndryshu. Me ndryshu? E si për shka kishe? Ka arsi ulli i Turqis. Ku ku e zes dita? Apo kjo do këtë Turqis 500 vjeta? E shka kënë shuti? Kongë në Aydin Pashës e këmë bë modern. Edhe tekstin edhe muzikin ja këmë ndryshu. Ta vopë mund është mi ik? Të vlogë, si struk lavremqit. Dash bë një te, dash rriti. A kongë në Aydin Pashës nuk mund është as me ik, as me ndryshu. Se këto ma ka kënu boba a i babgjyshje. Boba në këmë kënu, a që ta shka me kënu. A ti ti kongën? Po. E së broja krisëm, shë përpet. Krisja. Hajde ti në poqa, o boj i bjenora ti. I kësë volo që banjo të male të di. I brecë volo që banjo të male të di. A thua, me shka paska në orë për pjetë. A thua paska në ajdoorë së me në zjafetë. Qy, edhe një besheret. Ho, që kjo këva të postinet. Oj, jo më kja qika ka. Oj! Hej men, shka kësen. Si jam sen, pa jam o gjaga fërë. Si besherin e ti s'pas në pokur. Ua besherin, ka ki mësy kështë të shra për bjit. Hej njeri, po shkoj të skull, a? A? Në skull, në skull. Në kull? Në kull që shtë përshkona? Jo, shra zëtër kur jo. Dare me qëfar, dare. Mërë kësë si gjem, glidhe ata pa të ula. Vëtë ata si gjem, a sare shka kull. Hej men, shko kësen, edhe nuk jam të shku në kull, për thash në skull, në shkoll. Në shkoll, pas në shkoll nuk shkot, kështu e që ka jam. Shkoll alë si tyrbe, si gjami, dhe të me shku të ecë e jo të këcy. Si jam qik men, për jam gjall, boj. Boj, po Allah që bojët pas ka me i teksik, edhe ta ma më bësi ka vjallë. Jeso, që ta shetë që love, unë këtu seni i kum qype me largu ko flargun, së unë jam shumë hëndë që ma. Oh, e pika i kjetë jo e që ka jam. Jam prëllën vëndurë. Këtu prej maqitive, s'ko si maqitiva. Ah, oj, shumë fresh. Ah, era bogla. Bogla, i shkëhem boglat? Ogj, boglat e një sen që kur... Ogj, a budal po duk na? Jo, budal po budal, i qka e të fshin me kërë. Maqitiva, pas ko morë s'kejt. Maqitiva ka pot burat fjoles e t'pushkës. Burit e nako burë, gruja gruë. Shra zëtë e t'u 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 A ki gjallë femnen? Robina, Rozëna! Gjallë fe e ka të shu krejt, jetë së të mund. Që shpithoni jo këti seni që shtu? Frit që figër e fer. E Roza pithat seni së të fatala. Që e kjo mas krejtë e më? Këtë qoj tre që ty morë me tre, tre që të hongër të? Vëtë jeshtë të shku të na ingë, e po që të kala blakë, pëse më së më në otë pa? A të pëthomës me shkull të na imi, mo? Ku e ki loke që ta ka loke bëshëreti? Po shpar loke o ti njëri, ku kam fjukën me dy, a kja arru që dom ka në rohe, dom i ke shkullet.
flok, pala për jetë mili, oj, trolaj ko. Oj, qika jemi, e ku për këti besherit e se qënë me pi uje qep kos. Oj, dodaros, si jam qik moj, unë jam burr, men. Men, vala poshijet paske shumë men. Po jep e në një që të trolonit tam. Trolonit tam, O gjaj qkuva se më vërë i bizi, ka më shku në shkollë. Shka më shta e kortë, kështë ta ka qkru, a ma ta ledzoj. O, në që kuptonë sa anglisht është. Sa është anglisht, shëp koka, saloni kam një 2-3 ditë qku. Tu da y, is my, bërës da y. Te dojtë pas ka shku, do da miri. O gjaj qkuva se kam më një por histori, E ka thonë mësusi me gjithë një tekst ku më mendë të Tërqia me ndryshu. Me ndryshu? E si përshka kishe? Ka është si ullë i Tërqis. Kuk po e se zdita? A pa kjo drake në Tërqis 500 vjetë a? E shakë një shuti? Kong në Aydin Pashës e këmë bë modan. Edhe tekstin edhe muzikin ja këmë ndryshu. Ta vopë mund është mi ik? Të flokë si struk lavremqit. Dash bani te, dash rriti. A kong në Aydin Pashës nuk mund është as me ik as me ndryshu. Se këto ma ka kënu boba e babgjyshje. Bollën e këm kënu, o që ta shka me kënu. A ti ti kongë? Po. E zbroja Krisëm, që për petë. Krisja. Hajde ti në posha, o boj i bjeno rati, i kësë bollo që banjo të male të di. I vrecë bollo që banjo të male të di.